I nderuar transmetuar të dashur vëllezër dhe motra të Krishtit. Sot është një event e madhe, e kretë zotërore që bëhet, sepse të gjithë krishterë ortodoks janë mbledhur në kishën e Frankisë për të përkujtuar dhe përjetuar ngjitjen e Zotit tonë Jezu Krishtin që jemi. Neve festojmë Bashkën e Zotit dhe për 40 ditë e përshëndetëm njëri tjetrin dhe përshëndetjen paskale, Krishti u ngjall për 8 ditë. Sepse përjetonin atë çfarë ndodhi, që Krishti, Zoti dhe Perëndia Jezu Krisht, pasi e humbi vdekjen me vdekje, u varros si njeri, u ngjall si perëndi njeri, ai qëndroi 40 ditë me apostull. Duke u shfaqur herë pas herë, duke i përforcuar për gjallin e ti dhe duke i treguar për misterin e mbretërisë që jeni. Por, pas 40 ditësh, Zoti i mbyll nxënësit e ti në malin e Udit. Dhe atje, pasi i bekoi dhe i urdhëroi që mos largohen nga Jeruzalemi, derisa të prisnin të zotuarit të Abit, pas pritjes së Shpirtit të Shenjtë, u ngjit në qiell, lartë, dhe shkoi atje nga ku kishte ardhur, në më të lartë dhe të lartë, atje ku rri Perëndia, dhe u ngjit duke marrë me vete edhe natyrën tonë njerëzore, natyrën tonë njerëzore të plagosur për të lavdëruar me gjallin e tij, të hynjësuar, dhe u ngjit dhe shkoi të urtë të djallë të fromit Perëndis, si Perëndi njeri. Këtë e pa apostull, të cilët të idhuruar, të çuditur, të mrekulluar, shikonin se si Krishti ngjitej në qiell. Patjetër, ata u mërzitën, sepse e ndjen veten të vetmuar. Por, siç na thotë edhe libri i Veprave të Apostullëve, aty shfaqen dy krahët, Mikael dhe Gabriel, dhe i thonë apostullit: "O burra, pse shikoni lart? A i sëmur, ashtë të sëmur, ashtë të zbresim për sërim, për të gjukuar të gjallë dhe të vdekur." Dhe apostullit me përzim shkuar në Jerusalem. Të ngjarje të madhe, thamë, të dojmë në beson, e përjetojmë. Zotë të zbriti, si përëndi në tokë, biri dhe fjale të ti, por, o qitë si përëndi njeri, duke marrë me vete njeri ju, për të mërkën në vetë në parajsë, në mbretërinë e Zotë. Ashtu si tha apostujve në shpinatit tim ka shumë vanesën, po shkojnë që bëjë vërë. Zotë Jezu Krisht shkojnë në polimën në njerëzë, të cilët u rebeluam në i Zotit, për shkak të mëkatit të gjyshorë dhe mëkatit të tërka personale, u privuam nga bashkime në përëndim dhe u bëmë slevër të mëkatit të vdekjes dhe të djallë. Por Zotit nuk nga prakisë. A i e të më njëri si ne, për marë një vetë më këta dhe kona, jo vetëm të në falë, o jo vetëm të në pastrojë, o jo vetëm të në shenjërojë, por të në kunizojë, në bëjë si vetë, për e ti si pasiri, dhe ati ku është a i, në përjetësi, në lavdit përjeqme, të jemi edhe dhe njështë. Pra da në gjallë e Krishtin dhe gjithë ati në qenë nuk është vetëm e Krishtin, është dhe jo. Në Krishtin ne besëm në gjithë në gjallë dhe në në veçanë ne besëm në arë Krishtin e Ortodoks. Dhe ashtu si Krishtin në gjithë në qenë në lamdi, shtu edhe ne presim në gjallë në të vdekurit të gjithë në qenë në shpite me tru, duke o takuar në Zotin në arë, së shtë në të posër pavni, duke qenë që punë bashkë në arë. Prandaj të dashur o Krishtin, këto janë ato që farë bërin Zotin për ne. Kjo është besa jo. Neve nuk besojmë të këzotin, të isu Krishtin vetëm për të jetë, vetëm për të zvarin për të jetë. Si thot apostull Pavli, që se besojmë të Krishtin vetëm për të jetë, atëre gjithë besimin në shtikon. Ta ave të pingë se nesën do vdesë. Gjithë përpjekja jonë e besim është që neve të arim në shëndërim dhe në të njënësim, të bëhemi si Zotë, që në orë e caktuar
të largohemi nga këto, e të futurojmë edhe në shpirit, por dhe në tur, dhe të jemi bashkë në Zotë. Gjithja e kështë në qirë, e qovi në prunë njërzore, atje ku ne nuk e vendojmë të, e bëri Paradisi maske, e bëri më të largë, se qishtë Adami në fundit në parajsë. Se Adami ishte thjesht në një parajsë paksore, kurse neve, me gjithën e kishtë në qirë, do hapën dy apo dy në bretërin që e forë. Aty kur i Zoti vendet dhe në ardhën e dytë të Prishtinë kur njerëzimi do të gjallet dhe ata që janë të Prishtinë do të kënjizohen njeriu do jetë më i lartë se vetë sepse ëngjëjt janë frymëra veshtare shërbyes Perëndisë por shërbyes dhe të njerëzve dhe njeriu në Prishtinë do të jetë Perëndisë pasjetë vetë Zoti e thotë ai që luftoi dhe fitoi. A i do t'ullet me mua në fronin tim, ashtu se u luftova dhe fitova dhe ula në fronin e Adit tim. Për këtë gjëtë, dashko, ishtë jemi të kështerë të kështë. Për këtë jemi thimë, për këtë jemi në qëtë me sakrificë. Tregojët njerë, se si në një punë të romanisë, dikush turturon të një të kështerë. E rrifë të përmëshirë, edhe e shante dhe e fëndet duke thënë, ti një krejnë dhe i krishteri i mes torturave, mes mindjeve i thamë. Vërtet më të duke të si një krejnë, por ashtu si një krejnë, i cili nuk vedet një krejnë, por si që pas të kurde të kriju si vejet e një futur, për të futuruar, edhe më, kjo njëri për para dhe që duke të si një krejnë, unë besoj se me Zotin do të transformohet, dhe do të shëndrohet, dhe një qëllit për dhekshme dhe do të flutrojë bashkë me Zotin në ajë. Pra ndaj të dashën për Krishtin, mos u përzizë, mos u i dëroni, mos u të shproni në që se zvaritemi në këtë jetë. Sepse e armë e armë është të zvaritemi në këtë kohë për katare të përposhme. E armë e armë është të rinjave, e armë e armë është të bëjmë se Zotin, e armë e armë është të gjithemi në lavdi të përjeqme në vëndet uri për një, në qëllin e rinë dhe në tokën e reqë a i të përjurit për të. Krishti u gjithë në mani në uninë, atje në atë bëndë për jurë, në atë bëndë për jurë për akurë, po në atë bëndë u gjithë, edhe aty në atë gjurë për të ti. Në që se ne të shkëmë sot, në atë bëndë të shkëmë gjurë për të Krishti. A i në atë gjurë si një shenjë për gjithë neve në shdo brez dhe në shdo kohë, që të kuptojmë sa i do kujtë për sëri me latë. Aty do të presi Krishti, në kodrën dhe në mani në mëdhinë. Aty do vinë për të gjumuar të gjallë dhe përdetë. Në atë vënd do bëhet gjumë që i mamë. Në atë vënd do dajnë dhejnë nga dhejnë dhe si të arë në përkatarë. Dhe në basë të gjumë do filloj jetra e përjeqme. Gëzimi i përjeqme, lukturia e përjeqme, pandeksia për besimtarët e krishterë ortodoksë dhe fatkesishtë, në atë ditë do filloj dhe vuajtje përjeqme e pavesme dhe më të tërë. Për këtë shpresë të vazhdoj në timin tonë, për pike tona, asketizmin tonë, durimin tonë, edhe martesimin tonë, të ndërgjegjës, po qësë është nevoja edhe për të